Kandidati koalicionit opozitar bashkëfitojnë për Mallakastrën Res Mishana i ka kryer takime me familjarët që banojnë në tre ish hotelet e punëtorëve të naftës. Ata i kanë paraqitur ankesat e tyre, ndërsa Shane ka thënë se pas 14 majt këto kushte të vështira me të cilat ata po përballen do të marrin fund. Asnjë ndërhyrje, asnjë. Nana kushtet vendor, asnjë ndihmë. Jo, jo. Por doni shikoni edhe. Po, po, po. Shumë premtime na kanë bërë. Gjendje skandaloze, po. Ja, shikoni vetë, është vetë. Sa kohë jetoni këtu? Unë kam 32 vjet. E njëjta gjendje. Po, fara falla Marin, hadi shikoni edhe vetë ka kuvon ultim ka vakt ult në korrit, hadi shikoni. Edhe kam ali gë borç, kam dhënë na Marin, asnjë nuk po pranoj policat e bashkisë bash, nuk kam pranuar. Voto për ndryshimin dhe unë të premtoj në momentin e parë që unë do gjendem në zyrën e kryetarit të bashkisë, unë do të vi këtu. Kandidati opozitës Shanaj ka kërkuar që më 14 maj të gjithë të votojnë për ndryshimin e madh, duke kërkuar edhe që të mos bien prej presioneve për votën nga kundërshtarët. Unë do të jem zëri juaj, unë do të jem krah juaj për çdo lloj problematike që juve do të kemi. Fuqia juaj është vota juaj.